110 vota pro, 1 abstenim, 1 kundër. Projekt ligji miratohet. 110 votat pro të socialistëve dhe deputetëve opozitar të rithemelimit i kanë dhënë më në fund lajmin 700 të burgosurve në të gjithë vendin se do të përfitojnë lirin, ndërsa 400 të tjerëve se do të ulet dënimi. Pas muajsh debatesh dhe thirrjesh për gjetjen e një konsensusi pranimi të amendamenteve të Gazmend Bardhit nga majoranca, bëri që ligji të kaloi me një shumicë shumë të madhe sa jo kushtetuese. Lulzim Basha dhe Enkelita Libeaj akuzuan Partinë Socialiste dhe Bardhin për pazar për të falur subjektet e SPAK, por përgjigjen e morën të drejt për drejt nga Ministri Drejtësisë dhe kreu i grupit parlamentar demokrat. Njetën tënde s'ke shku i herë në dyrët e gjukatave dhe jo më t'ju bish mrapa protestuzve. Njerë s'ke shku në dyrët e gjukatave, se dhe profesionin e ke braktisë. Mbarove magistraturën dhe braktisë e profesionin, po ti s'bën dot as atë e as këtë. Ndryshe nga amnistitë të shkuarës, ku edhe antarët krimit organizuar, kanë përfituar lehtësi përmes uljes së dënimit, përmes saj amnistie që ne miratojmë sot, nuk përfitojnë, janë të përjashtuar, dhe pjesa dërmuese atyre që ndiqen penalisht, janë fakt për bllokim të qarkullimit të mjeteve, dhe për pengim të subjekteve zgjedhore, cilët luftëtarët e mlejnë në mbrojtjes protestusve, thjesht për t'i hedhur hisyve, as i kishin menduar dhe pse një pjesë për tyre në fakt i kanë kryetar të asaj që quajnë parti. Lulzim Bashën e tradhtojnë edhe dy deputetë të tjerë, dy deputetet e ti, Orin e Biaj dhe Eralda Tase, nuk ju bindon duke votuar amnistin e duke bashkuar votat me socialistët dhe grupin e Gazmend Bardhit. Ndërkaq Ministri Drejtësisë Ulsi Manja ka reaguar gjatë kësaj të premteje në lidhje me votimin amnistis penale në parlament, e cila u miratua me 116 vota pro në parim. Manja shpreh vlerësimin e ti për arritjen e një konsensusi të tillë me kolegët e opozitës. Ministri Drejtësisë shton se nga projektligji aprovuar nuk kanë asnjë përfitim subjektet e SPAK dhe GJKKO. Së fundmi, ai shton se ndihet mirënjohës për çdo kënd që votoi amnistin, duke vlerësuar si një akt humanizmi dhe kërkon aplikimin e saj pavonesa.